Duhanpirësit po përballen me çmime të rritura të paketave. Rritja vjen si rrjedhojë e kalendarit të akcizës për duhanin, i cili është miratuar në vitin 2025 dhe parashikonte një skedul 5 vjeçar për ndryshimin e saj progresiv, me qëllim dekurajimin e duhanpirjes në vend. Janari 2026 është viti i fundit që aplikohet ky kalendar dhe akciza për duhanin rritet mesatarisht 250 lekë për kilogram, çka reflektohet edhe në çmimin final të shitjes me rreth 20 deri në 30 lekë. Deri më 31 dhjetor 2025, detyrimi i akcizës për cigaret apo purët që përmbajnë duhan ishte 7.500 lekë për 1.000 fije cigare, ndërsa nga 1 janari 2026, akciza rritet në 7.750 lekë për 1.000 fije cigare. Ndërsa në strategjinë e fatmesme të ardhurave 2024-2027 është parashikuar hartimi një kalendari të ri për rritjen e nivelit të akcizës së duhanit dhe nën produkteve të tij për periudhën 2027 e në vijim. Në dokument argumentohet se në vendin tonë për disa mallra të akcizueshme, sikurse janë duhanet, nuk aplikohet skema e kombinuar e taksimit, që përfshin edhe një tarifë specifike akcize për njësi produkti, por edhe një tarifë me përqindje akcize për çmimin e shitjes së produktit. Hartimi i një kalendari të ri për rritjen e nivelit të akcizës së duhanit dhe nën produkteve të tij për periudhën 2027 dhe në vijim ka për qëllim përafrimin me nivelin e akcizës që aplikohet në BE, duke synuar dhe një unifikim të nivelit të akcizës ndërmjet duhanit dhe nën produkteve të tij. 1 në 4 të rritur në Shqipëri konsumojnë duhan apo e thënë ndryshe, 25% e popullsisë madhore, duke i shkaktuar vetes dëme shëndetësore dhe ekonomike. Referuar një studimi të bërë nga Organizata e Shoqërisë Civile DSA, vendi ynë ka nivel të lartë duhanpirje, me pothuajse gjysmën e meshkujve, apo 42% dhe 7% në radhët e femrave. Akciza zë rreth 11% të ardhurave tatimore vjetore. Rreth 35% të ardhurave nga akciza sigurohen nga nën produktet e duhanit.